Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme do jetë një gjell verore. Do përgatisim oris me domate. Është recetë e vjetër tradicionale e nënave tona, por shumë shpesh e gatuajmë edhe ne. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Ktu kam dy qep, janë qep të vogla, nuk janë të plota. Nëse do ishin të plota, do grija vetëm një qep të madhe. I grim qepët sa më imët të mundemi. Qepët i kemi gati, i vendosim në një tenxhere, ku do shtojmë 50 ml vaj ulliri dhe i vendosim në zjarr. Marim një kaurdisje të lehtë. Ktu kam 3 domate të kuqe të pjekura mirë. I pastrojmë nga pjesa fundore, i grim në pjesë të vogla dhe do t'i grim në grirës elektrik, do t'i kthejmë në pure. Nuk ka nevojë t'i pastrohet lëkura sepse këto domate të roz janë me lëkurë tepër të hollë. I grim dhe i vendosim në grirës. Që t'i kthejmë në pure. Të grihen sa më mirë, njërë do grim 2 domate dhe domaten tjetër do t'a shtojmë pak më vonë. Në këtë mënyrë grihen shumë mirë dhe nuk të shtohen pjesët e domate. Grim dhe domaten e tretë, janë 3 domate mesatare. Bashkojmë me 2 domatet e tjera. Domatet tashmë janë të kryera në krem. Pasdoj me përgatitjen e gjellës. Qepa është bërë transparente, shtojmë mish pule ose çfarë do lloj mishi tjetër që ju pëlqen. Kjo gjellë pranon edhe mishin e qengjit dhe të kecit dhe të viçit. Pasi mori një kaurdisje të lehtë edhe mishi, shtojmë pure në domates dhe do ta lëmë sa të fahet lëngu plotësisht. Si e shikoni, lëngjet e domateve kanë avulluar. Është momenti për ta mbuluar me ujë. Do shtojmë 1 litër e gjysëm me ujë. Do t'i lëmë të zinj vetëm 10 minuta dhe më pas do shtojmë 2 filxhan kafeje me oriz. Sigurisht që orizi kërkon një kohë më të gjatë zierje, me oriz do e zinj për 30 minuta. Ktu kemi 2 filxhan kafeje oriz. Sigurisht që e kemi larë në ujë të bollshëm, do ta lëmë të zinj për 30 minuta. Do ta rregullojmë me kripë dhe piper të zi, për këtë sasi gjelle unë një lukë çaj me kripë përdor, nuk e përdor shumë kripën. Pasi zjeu për 30 minuta, gjella është kthyer në këtë masë. Nëse e doni më të plot, mund të shtoni sasinë e orizit, por unë e doja pak të lëngshme. E servirim duke i shtuar në fund vetë majdanos dhe gjella është gati për të konsumuar. Është një recetë e vjetër, është recetë tradicionale, është tepër e shijshme, e shpejtë në përgatitje dhe plot e përplot vlera ushqimore. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.